Ministri Jashtëm Ditmir Bushati vizitoi azilin e pleqve këtë të njëjtë në qytetin e Shkodrës. Me rastin e festave të fund vitit, azili kishte organizuar një fest të vogël, në të cilën ishin të ftuar edhe këngëtar të njohur të qytetit të Shkodrës. Mes këngës dhe atmosferës festive, të moshuarit e këtij azili patën mundësinë të kalojnë momente të gëzuara me njëri tjetrin. Drejtori i këtij institucioni Edmond Emini, në fjalën hapse falendroi ministrin Bushati për praninë e tij në këtë fest të përgatitur, e cila është kthyer tashmë në traditë çdo fund viti në shtëpinë të moshuarve. Të jetë një ditë e shënuar për gjithë institucionet e shërbimit social në gjithë Shqipërinë, pasi sot në të gjithë Shqipërinë, në gjithë institucionet po festohen festat e fund vitit. Përsëri vazhdon zoti ministër si shkodran i denj i joni të ruaj traditën dhe të marrin pjesë bashkë me ne në këtë gëzim familjar. Ne jemi një shtëpi, jemi një familje e madhe dhe vazhdon të ruaj traditën që të marrin pjesë në gëzimin e familjes tonë. Zuar gjithëve festat, pleqëri të mbarë, jetë sa më të lehtë dhe u bashkë 100 vjeça të gjithë sa jeni. Shtëpia e të moshuarve në Shkodër ka strehuar një numër të konsiderueshëm të moshuarish, të cilët në këtë prag ndërrimi vitesh meritojnë më shumë se kushdo tjetër ngrohtësi dhe shoqëri. Ministri Bushati ka kthyer tashmë në traditë vizitën në këtë azil, përderisa me rastin e festave, vizitat nuk kanë munguar edhe në institucione të tjera.